Përmendon për një rikthem tonë në skenën e Kosovës, në është amena i rikthem edhe për një kongë që te ka identifiku se ke pas të fanshme për që ke lanë sovitet të kalume. Nuk është që kena bu në i farë plane, nga një kohës gjithë mund, nuk ma i kremtime. Kështë që do të ta që ka një rikthem, mund shumë? Munët me ndohë, nuk po thëmë që ka me ndohë, pa munët me ndohë, për të shumë.